Një pyetje na vjen nga një motër muslimane e sprovuar që thot kur dikush i shtren nga familja ikën nga kjo botë, dikush që e ke dashur shumë, don që të mos i largosh gjërat e tij nga shtëpia. A është keq sepse mua më thonë që duhet para se të mbushen 3 ditët, duhet t'i kisha hequr të gjithë gjërat e tij nga shtëpia. Unë këtë gjë tani e mësova dhe nuk dua t'i heq sepse ai ka qenë shumë i shtrenjtë për mua. Dhe dua t'i mbaj afër gjërat e burrit tim. Por tani nuk jam më në shtëpi, jam jashtë larg Shqipërisë dhe më thonë që duhet t'i kisha hequr brenda 3 javësh. Si të veproja, Allahu ta shpërbleft. Jo, kam 3 javë që kam mik thot. Transmeton ignoranca. Pra gjëja që ka pas i vdekuri duhet largohen nga shtëpia brenda 3 ditëve, se po nuk i largove më në 3 ditëve, po boça do të ndodhi. Ska lidhje kjo me fenë Allahu. Po, e transmeton gurra e ignorancës popullore, e cila trashëgohet brez mas brezi dhe shitet si fenë pazar. Po në fenë e Zotit nuk ka lidhje kjo punë.